Punimet e nisura për rehabilitimin dhe riveshjen me asfalt të autostradës Durrës-Tiranë kanë sjell pengesa serioze në trafik dhe drejtuesit e automjeteve ankohen për kohën e papërshtatshme që është zgjedhur për zbatimin e këtij projekti. Autostrada Durrës-Tiranë është ndoshta segmenti rrugor më i frekuentuar nga automjetet në të gjithë vendin, aq më tepër që tani ka nisur edhe sezoni veror, gjë që shton edhe më shumë qarkullimin. Pak javë më parë nisi riveshja me asfalt e pjesës së autostradës nga Kashari në drejtim të Durrësit dhe punimet kryhen fillimisht në njërën anë e më pas edhe në anën tjetër. Pavarësisht se një pjesë automjeteve këshillohen që të përdorin rrugët e tjera alternative, për shumë kënd autostrada mbetet alternativa e vetme. Aktualisht, punimet kanë mbërritur pranë Durrësit, por pengesat që kanë shkaktuar sjellin edhe pakënaqësin e pjesës më të madhe të drejtuesve të automjeteve. Çfarë do bën? Jemi detyruar tash. Do ikim pas rregullave të punës. Por tash është koha më për shatshëve për të vjedhur. Prandaj bëhet tash. Është koha e papërshtatshme, sepse ka plazhi, ngarkesa sa dush, edhe jashtëzakonisht qeveri gjakpirëse. Autoriteti Rrugor Shqiptar, institucioni që ka investuar për rehabilitimin e autostradës, ka bërë me dije se ashtu si javën e kaluar edhe këtë fundjavë, punimet do të pezullohen përkohësisht, me qëllim që fluksi automjeteve dhe pushuesve drejt Bregdetit të mos pengohet.